Mirëmëngjes. Mbrëmje, mirëmëngjes. Ju gjojmë me vëmendje, mendimi juaj. Po, kam një problem. Po, mendimi im nuk kam asnjë mendim për atë, unë jam grua plak, po mësuj, kam një problem personal. Ju dëgjoj. Para sa vjetëve, ishim një tokë këtu dhe erdhi njëri e na i mori. E mori, ishte një forcia, i ka forë dhe hëtë. Hapëm gjigjë dhe gjigjën e humbëm, disa herë. Me gjigjë nuk në thërrisin fare të vejë. Me gjitha të e humbëm gjigjën, a i e mori tokën. Nuk kam që të më tukje. Dhe bas 8 vjetëve, na vjen një zarë që duhet të pagojnë shpërzimet e gjigjit. Me pretendimin që jemi jashtë dhe nuk ishim ku ta dërgojnë. O të ashtë nuk ishim jashtë dhe e dërgojnë, tjetër ajo. Me gjitha të, me gjithë që obën se kishin kaluar 8 vjetë, e pagoj djali 4 milion e gjithëm. Po? Shkanë bërë dhe sot që me që kini paguar këto, ju sigurestrojmë tokat. E pagoj djali 4 milion e gjithëm. Po? Ta bërë kërkesh që t'i hiqë sigurestra se sa do të bëjnë një veprim e tokat. Po? Dhe nuk ja japëm. Gjithëm të po, tokën e mori, paguam dhe 4 milion e gjithëm, ashi, nuk në heqën, si kurestrëm. Nuk heqën se kurestrëm. Si kurestrimi, si gjallë thonë. Po. Po me thëmë, burgje të mbushën dhe këta më ndaj nuk vonë, se si duke dhe në atrap. A i që mba këtë, përmbarimi, ku shishtë atje, e do të thëmë dhe me mërë, a i që e rikëtu dhe e mori dhe i kështë darë për zotë atia, rruj dhe policët, policët mbrojtën hajdutin, përbarimi mbrojtë i hajdutin, sa i kështë paguar, është bujar shehu. Nasim, është në dorë në ati kjo, është në dorë të tjetrit, unë nuk e di. Si do vetë, nuk në japën, nuk në heqë. Nuk ju eshte kuestëm, se mirë këto... Kështë të mbushëm dhe këta më ndërëtë. Por, i kuptoj, mirë kjo problematikë, edhe i kuptoj. Por, ju tashmë do një shtu eshte sekuestron të pronave të tira që keni. E kuptoj. Mirë, zonjë, mirë. E kuptoj, ju kuptoj shumë qartë, ju falenderoj. Ju falenderoj telefonatën, ju lutëm që të kemë si të vijojmë edhe me komunikimet tira. E kuptoj shumë qartë, në fakt, edhe mirë prona tashmë që... Nëse përkëthejmë fjallëthisht të problemin e zonjës, mirë një pronë që e ka marrë dikush edhe në seansët gjysore nuk e ka fituar drejten, edhe ka paguar seansët gjysore, por tashme nuk e që në sekuestën tek pronat e tjera.